Jeni në Pogradec në fakt jeni pjesë e Festivalit Ballkanik të filmit dhe kulinarisë, si po ndjeni këto ditë? Të themi mirë shumë pak, jashtëzakonisht mirë. Ndërmjet njerëzve të mirë nuk e pse të mos ndjehesh mirë. Unë Pogradecin gjithmonë e kam dashur, e kam vlerësuar, po kisha vite pa ardhë, edhe një herë që kam marrë për disa vitesh, kam marrë natën e kam hikur mëngjes herët, nuk kam arrit të shoqë. Kurse këtë radhë qëlloj që t'jenë disa ditë bashkë, pata mundësin ta shëtis, e t'i thom i lumë të mëndja, e i lumshin këmbët e duart të gjithë atyre që kanë arrit të bëjnë kaq të bukur, ta mbajnë kaq të pastër Pogradecin. Sinqerisht që them, më ka bërë shumë përshtypje, shumë për tëra rrugët shtruar me pllaka. Gjë e bukur shumë, gjë. Po kam qenë qytete tjera për keq me keqardhje dhe them që gjëna që s'kan arritur. Mbase është edhe vetë ky qytet ka që i bukur, ju ka falë Zoti një liqen që po kenë zilit gjithë, po to po kenë dhonë si Tiranës dhe gjithë qytetarët e Tiranës. Ishte një liqen i tillë në Tiranë dhe ishte gjë e bukur, fati e dha Zoti ju dha juve. Di që ta mbani, ta ruani, ta pasuroni, e mos ta dërmoni shumë dhe shkreti, mos ta shkatroni shumë, se është gjëna. Unë sinqerisht do them, pa çka se njerëzit kanë hallë, kanë derë, po tisha i parë shteti, një 3-4 vjet do të ndaloja gjuetin e peshkut, që ta ruajmë këtë peshk që se ka bota dhe e kemi vetëm ne, që ta shtojmë këtë peshk, se do shtojmë respektin ndaj vetes e do shtojmë respektin ndaj botës. Zoti Erbana, unë nuk e di, keni pasur kontakte më të hershme me qytetin tonë apo jo? Sigurisht po shijoni një gotë ujë dhe një kakao, është kënaqësi. Do ta shijojmë gjatë kësaj interviste, jemi lirë ta... Të thonë drejtën me nostalgji. Duhet kenë qenë në vitet 52 apo 53, do më thonë, unë kam qenë në klasë të dytë fillore, këtu ka qenë një vile kthyer në preventorium, i thonin, për fëmijët që kishin gjëndra tuberkulare, thonin atëherë, edhe vinin në silë në solën këtu një vit, në më dhe në 52-53, një muaj, edhe sinqerisht, aji muaj ka qenë një muaj i vogël, 2-13 vjeç kam qenë unë atëherë, bashkë me motrën time, mbaj mend që një kujdestare e quanin Margarita, ne ishim 20 fëmijë, rreth 20 fëmijë më duket, edhe Margarita ishte ajo kujdestarja jonë, që ka përcyer nënat tona, na ishte bërë nënë e dytë, një nënë jashtëzakonisht e mirë. Edhe unë kam marrë vite më vonë, kam kërkuar, se kam gjetur, s'orientohesha dot as për vilën, edhe vilën nuk e gjeja dot, dhe s'orientohem dot se ku ka qenë ajo vilë. Kështu që Pogradeci gjithmonë ka tërhequr, po kemi vajtur për kohë që kemi ndaluar dhe në Pogradec. Tash që kemi ardhur këto ditë kanë qenë shumë të gëzuara për mua dhe shumë të lumtura, nuk është se vetëm Pogradeci na pret mirë, po ku diun ka njerëz të mirë vërtet të nderuar shumë. Në karrierën tuaj, le të themi kinematografike, ka pasur role në Pogradec apo? Po unë nuk e di, atë po i thoja grus, nuk e di e kam xhiruar apo s'kam xhiruar, se kur të mendosh që i ke bërë 50 filma, nuk gjen dot objektet dhe vendet se ku i ke bërë, shumë e vështirë. Është shumë, po më duket kemi ardhur me turne me teatrin kemi ardhur, se sa me film kujtoj. Në fakt, në portretin tuaj tani shikoj fytyrën e largët, aty djaloshit tek filmi Dueli i Eshtur. Nuk e di, është filmi i parë apo? Jo, është filmi i dytë, i pari ka qenë komisari i Dritës, Nikol Mustaqeziu, Klyshi i Dodës që ju kishin ngjitur Nofkën, Klyshi i Dodë. Ai ka qenë filmi i parë i vitit 65, apo kishim mbaruar shkollën, një muaj kishim, pastaj mas një viti apo 2 erdhi Dueli i Eshtur dhe i solli me radhë, pastaj tëra rolet, arrita në ato kora të atëhershme që të bëj edhe 4 filma në vit, dhe unë sot them që si kemi bërë, që kemi arritur të bëjmë
Mund sakrificë. Po mund e sakrifica sepse duhet shkojë në Vermosh jo me vetura dhe foristradat mira, po do shkojë me kamion zis, me gaz 51, me BC që ishin ca foristradat dhe me kineze, ku dion. E kemi shëtit tërë Shqipërinë, s'kemi lënë vend pa shëtit, po të kisha qenë një qytetar tjetër, do të thonë një profesion tjetër, nuk edhe kisha patur këtë rast, edhe më them që më vjen mirë që e kam parë Shqipërinë, e kam shkelur Shqipërinë. Ju më thatë që roli parë ka qenë te komisari Dritës. Si ka qenë kontakti, le të themi, me artin? Ju spikati dikush, u dalluat që në fëmijëri për... Jo, më jo që thjesht mos u lodh vëllat pyet si shtet, për të mos vajtur ushtar, dhe për më tepër, mos të vajtur në marinë me që isha dhe trupi gjatë, një shok më thotë që t'japim prova në shkollën e aktorëve, sepse t'je di që është hapur dega e dramaturgjisë. Po thashu, jo, po pësemi, thashu, jam më për atë punë, thashu, mori dhe. Jo, do të shkojmë dhe të da marin ushtarë, aje kishte me dëshirë dhe madhe shumë. Unë nuk e kisha, unë kisha hallin në ushtërizë më tepër. Vajta dhe aty ishte në krye të zhuris, një ruse, Nina Qefranova, ishte krye regjizore e teatrit, edhe udhëheqëse artistike, një personalitet i madh shumë, edhe më pa aty dhe i thonë ati përkthysit, i thuaj këtij djalit, ky do bëhet artist e mi. Unë doja të mbaroj ti kja ma zevdigja, djerësit, se thomi si doni, po atëhere ishte vërtet auditimi, si që i thonë sot dhe me kishte i fort shumë, edhe duhet që t'ishe shumë i zotë. Po sigurisht. Edhe në fund fare pasaj doja të ambarova, i thash ati përkthysit, tha një minuta, i tha asaj, ambaroj djali, ju tha tani, tha, ku punon ti? Tha, unë punoja tornitor në park të kamionave në Tiranë. A, tha, juve jeni, tha, drejtori ndërmarrjes, tha. Është fundi i muaj dhe jeni keq me planin. I ke mbledhur punëtorët, tani folu punëtorëve që të dhëm forcat, të mobilizohemi, që të realizojmë planin, nuk e bëj dot. Po edhe mënyra se si kundërshtova, unë i pëlqeu asaj. Tash, jo, po nuk e bëj lotë, tash, punë e madhe dhe po nuk do fitore, po ne mos fitoj, tash, unë nuk jam i zoti, unë jam drejtor, unë isha djaleri 18-19 vjeç. Pas sa ditësh, më tha i shoku, shomi se ka dalë lista, tha. Shko atë gjellë emrin tim, kisha fituar, a i shkreti që kishe me shumë dëshirë, s'kish fituar. Ja, kjo ka qenë një histori e shkurtë. Ju pranguat pastaj, u bët pjesë e kinemas, teatrit? Po jo, fillimisht unë e mbrova në radio televizion, atje, se student shkoja si speaker edhe si regjizor, kështu si student që i. Mos më thoni keni dhënë lajme? Jo, nuk kam lënë lajme, s'kam dhënë, kam bërë emisione për fëmijët dhe rinin, emisione për kulturën, si që kanë qenë heroizmi popullit tonë në shehu e kudion. Edhe pastaj në një kohë, mas disa vitesh, po, gati 8-9 vjetë, vajta bërë stazhin e partisë, edhe nuk u ktheva më në radio, u ktheva në teatr. Mirë u bë që u ktheva në teatr, se krijova një emër ashtu sa do të vogël, edhe i kam ndjerë satisfaksione, pa çka se jemi lodhur jashtëzakonisht shumë nga teatri, teatri është i lodhshëm. Kjo puna jonë është shumë e lodhshme, pa çka se na thonë që ju keni bërë qef. Edhe unë u them atyre që bëfshi dhe ju qefin tonë, një lodhje pa treguar, një lodhje që vërtet nuk peshohet, po një satisfaksion që se arrin do të gjekundi që se blen do të me pare. Dhe më thënë, vjen përmet, vjen shkon në Shkodër, shkon në Gjirokastër, përshëndesin njerëzit, kanë dëshirë për një kafe, të ndërrojnë një muhabet me ty, nuk flasë për Kosovën, pastaj që zdel do të pazarë, se duhet të tërheqin nga gjaketa. Sigurisht. Dhe me radhë pas të kanë ardhur role në teatr, në kinema. Shumë edhe kur mendoj dhe ule me them që si kam bërë, do më thënë unë për 18 vjetë kam bërë 20 role në film. Dhe nuk janë pak. Jo, si janë pak, janë shumë, sepse kur mendoj që për 24 vjetë tani në demokraci kam bërë vetëm 3 role, do më thënë mendoj, unë të thash që kam bërë 4 role në një vit dhe kanë qenë role
të tingujt e luftës, fje që pritën, Isa Buletini, kanë qenë role me pesha të gjitha, ngarkesat të mëdha, shumë. Them, si kemi bërë, vetëmëhimi, vetëm dashuria për profesionin, absolutisht fitimi, se as një lek nuk mirënim, absolutisht as një lek. Dhe më thënë, mirënim atë djetë si që merë të gjdo në punës i shtetit, 160 lek, që po t'i shtrohesh e hajë në drekat të 160 lek, mëngjezin edhe darkë dhe da fusi nga